Fragment nga libri Më i fundit i shkrimtarit Fatos Kongoli, me titull Kapitulli i Amerikës. Unë nuk e besoja se një qasti tillë do të vinte. Për më tepër, si që vura në duke, nuk kisha më asnjë dëshirë të shkruaja. Mirpo, të shkruarit doli se ishte për mua një sëmundje shumë më e fortë se sa ajo nga e cila sa po kisha shpëtuar mrekullisht. Një sëmundje nga e cila nuk gjendot shërim, dhe më rriti dita që ju drejtova tryezës së punës, për të qenë sakt prej kohësh, qysh për para se të nënshtrohesha operacioneve, unë nuk mbyllësha më në mjedisin tim të parapëlqyer, një farë studioje, ku gjendet edhe tryeza ime e punës. Prej kohësh, punoja në prani të Lilit, bashkëshortës sime, në dhomën ku rrinim zakonisht, ku prisnim ndonjë vizitor. Një herazi e përdornim edhe si një dhomë ngrënjeje. Mjeti punës, një laptop Samsung. Atëherë, mbeta bosh. U përpiva nga vuajtja e të qenët bosh. Natës brazëti, brënda meja u zgjua vetvetiu ideja e klapisë sime në spital. Tashmë, ju thjesh për të hedhur përjetimet nga uragani Sandy, por për diçka që shkonte për te i tyre. Kapitulli i Amerikës do ta quaja.